Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sipur Abitri dhe bashkë do të jemi në Shqipëri. Sot nisim të hapësirë informative me informacionet kryesore. Albin Kurti nuk pendohet për aksionet e dhunshme të policisë së Kosovës ndaj serbëve në veri të premten. Ai thotë se në institucionet e Republikës të zgjedhurit duhet hynë lirisht. Ndërsa SBA dhe BE kritikojnë qeverinë e Kosovës për aktet e dhunshme ndaj serbëve, por Beogradi mendon të braktisë çështjen e dialogut. Sa i përket ditës së djeshme, ajo çfarë është e rëndësishme tek sot është që krejt çfarë kemi synuar ne, si qeveri dhe institucionet Republikës, është të mundësojmë që kryetarët e komunave të zgjedhur në zgjedhje demokratike, të kenë qasje dhe të punojnë në zyrat e tyre, ku duhet të shërbejnë të gjithë qytetarëve pa dallim etnie, feje e priardhje. Dhe besoj që për këtë do ta kemi mbështetjen e të gjithë faktorëve ndërkombëtare. Faleminderit. E kemi edhe mirë po shkojmë. U takuan me kryeministrin Kurti për të diskutuar në mënyrë të detajuar për situatën e krijuar. Zyrtari i Berlinit pas takimit deklaroi se Perëndimi nuk do të lejojë që marrëveshja e orit të hidhet poshtë për shkak të një budallallaku. Mesazhi im për sot është që ne nuk do të lejojmë që marrëveshja e Ohrit të hidhet poshtë për shkak të një budallallëku. E kuptoj se për shumë njerëz në Republikën e Kosovës, deklaratat për marrëveshjen e Ohrit të ardhur nga Beogradi janë të papranueshme dhe vështirë të kuptueshme. Inspektorati policor i Kosovës themeloi ekipin e përbashkët për vlerësimin e veprimeve të oficerëve gjatë shoqërimit të tre kryetarëve të komunave në veri për të ushtruar të drejtën e tyre në punë në objektet zyrtare të komunave. Mirë po ajo që mbetet shqetësuese është reagimi i Beogradit. Ministri i Mbrojtjes serbe, njëherë kryetari i sapo zgjedhur i Partisë Progresive Serbe, Miloš Vučević, deklaroi se do të shqyrtojnë kërkesën e listës serbe, Partia e Serbëve të Kosovës, për ndërprerjen e dialogut me Prishtinën. Të premten autoritetet policore asistuan kryetarët për të hyrë në objektet zyrtare të komunave përkatëse. Mirëpo situata u përshkallëzua në dhunë. Autoritetet policore përdorën gaz lociellës dhe shok bomba për të shpërndarë turmat. Dhe sa i takon situatës në veri të Kosovës, kur kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se të zgjedhurit do të hynë në zyrat e tyre dhe nga ana tjetër serbët kanë paralajmëruar se nesër do të nisin protesta, gjithashtu Beogradi mendon që ta ndërpres dialogun me Kosovën dhe të gjitha këto vetëm për të parë se çfarë do të ndodhë nesër me të zgjedhurit nga zgjedhjet që u zhvilluan në katër komuna në veri të Kosovës. Do të kemi në lidhje të drejtë për drejtë kolegen Linda Garadaku që i ka ndjekur nga afër këto zhvillime. Përshëndetje. Përshëndes nga studio. E di që ti nuk ndodhesh vetëm, prandaj është edhe kryetari i sapo zgjedhur i komunës së Mitrovicës së Veriut. Çfarë deklaron ai për këto zhvillime dhe si do të veprojë ai nesër? Do të shkojë në zyrë? Pikërisht këto janë edhe pyetjet që kemi ne për Erden Atiç, jemi në zyrën e kryetarit të komunës në Mitrovicën e Veriut. Unë do të vazhdoj me pyetjet me të dhe do të besoj që do të kemi përgjigje shtërruese. Erden, nesër është prap ditë pune, ju jeni këtu që sot, por a prisni nesër probleme duke pas parasysh që është paralajmëruar që nesër fillojnë protestat e serbëve në të gjithë veriun? Nuk presim probleme përveç problemeve administrative të cilat i kemi gjetur këto, dhe si që dini, pas shumë viteve mundëm, unë si kryetar komune i ri, mund të mburem që veç e kemi fillu demokratizimin e institucionit të komunës Mitrovicës Veriut. Reagimi ndërkombëtare ka qenë shumë kundër, shumë ashpër kundër sa që nuk ishte parë e dëgjuar deri më tani. Me sa unë kam me lexu pe mediave, reagimi ishte që mos të vazhdo tutje, nuk ka pas arsye për me vazhdu tutje, për shkak se institucionet e sigurisë kanë pas detyrën me i siguru hyrjen e kryetarëve komunave në për zyret e tyre, në godinat e tyre, kështu që nuk po ndoket shumë dramatike. Për hyrjen tuaj këtu, çfarë lloj problemesh apo protesta shpati? Nuk ka pas ndonjë problem, për shkak se prej vitit kaluar nëntor, nëse se kam gabim, me tërheqjen e delegatëve të listës sërbe nga kuvendi komunal i Mitrovicës së Veriut, kemi ardhur 15 delegat të ri, edhe që nga atëherë nuk kemi pas problem.
e ish më pak ditën e seancës betimit, unë që e pata si kryetar komune, përjashtojnë këtu një mini protest, nëse me quajt ashtu, i vajzave dhe grave të nacionalitetit sërb, cilat e patën një kërkes, për më një protestuan jashta oborit komunës Mitrovicës, e shrytëzuam rastin me i taku, një përfaqësuese nga to erdhë këtu, e patëm një takim 15-20 minutësh, i ndëgjuam çfarë kërkesat cilat i kishin, na do të mundohemi, po mënoj si qeverisje e re, me i zgjidh ato probleme cilat i parashtruan, përveç këtij mini këtij aktiviteti nuk kena pas ndonjë problem tjetër. E kuptoj. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juaj. Linda, përpara e falenderojmë gjithashtu. Situata ka qenë po. Zotin Erden Atiç, po ndërkohë të pyes sepse ti ke mundur që të intervistosh edhe analist serb, cilët duhet të thonë që e shohin ndryshe ose interpretojnë ndryshe këtë situatë në veri të Kosovës apo jo. Në fakt, unë kam folur me Branislav Kërsti, që është analist serb, njohës shumë i mirë i zhvillimeve, jo vetëm në veri të Kosovës, por veçanërisht në veri të Kosovës. Ai thot në fakt që nga nesër pritet që të fillojnë protestat e serbëve këtu, dhe ky do të jetë, ky pritet të jetë në fakt reagimi i tyre. Vënë duke gjithashtu se flamujt e Kosovës janë vënë në ndërtesat e komunave në veri për herë të parë dhe me sa duke do të qëndrojnë aty. Ai nga ka thënë në fakt kemi biseduar edhe jashtë kamerës për ndikimin e Beogradit dhe çfarë mund të bëj Beogradi në lidhje me serbët e Kosovës dhe na thot që presioni ndërkombëtar edhe atje është po kaq i fortë. Në fakt, ajo që pritet tani të dihet është nëse kryeministri i Kosovës dhe qeveria do të tërhiqen nga vendimi i tyre për të pasur policinë forca speciale në veri në ndërtesat e komunave apo jo dhe nëse kryetarët e zgjedhur nesër në mëngjes do të jenë në zyrat e tyre, duke pasur përballë këto që priten në fakt protestat e serbëve. Linda, në të katër komunat e veriut, dita e nesër me do tjetë. Po, në të katër komunat e veriut, flasë që për Mitrovicën, për Zveçani, Zubin Potokun, apo Lepo Savicin, është i njëjti mobilizim nga ana e serbëve? Në fakt, kur bien sirenat, bien në të katër komunat për të mbledhur serbët për të protestuar. Mirë po, jo të gjitha komunat janë njësoj në kuptimin e menaxhimit të trazirave. Zveçani është qendra ndoshta më e vështirë për të menaxhuar. Protestat më të dhunshme kanë qenë në Zveçan dhe të shikojmë si do të jetë nesër, po pritet që përsëri ai hotspoti, pika e kuqe të jetë përsëri Zveçani. Është pastaj Zubin Potoku, Lepo Savici. Mitrovica e Veriut është në një pozicion pak më të le të themi më të menaxhueshëm, edhe për shkak të afërsisë gjeografike, sepse është tek ura i Ibrit, policia e Kosovës ka qenë këtu gjithmonë e pranishme, dhe plus që ndërtesa e komunës është në një pjesë të Mitrovicës së Veriut që ka popullsi shumë etnike, pra ka serb, ka shqiptar, ka bosnjak, turq, rom, është më lehtë që të menaxhohet. E ritheksoj situata më e vështirë pritet që të jetë Zveçani. Zveçani do të jetë një hotspot, pra një pikë nxehtë nesër. Linda Karadaku, të falenderoj. Faleminderit. Ndërkohë që do ta ndjekim tani intervistën që kolegja Linda Karadaku ka zhvilluar me analistin serb. E kemi tensionat, por ata janë vetëm në ajër. Në për rrugët ju jeni të regjistru me pamjet, me kamerat, që është i qetë. Që do me thanë, më mund do këtë që jemi në një moment kur duhet me pranu që jemi të gjithë aktert e një shfaqës e lojës. Numri i vogël e ka dalë në për rrugët për mi bo do rezistencë kundër e do vendimet e mënyrë ke profesionale, me disa palerajmlime, me disa lutje të ata protestuese, që e kanë detyrin edhe ata do të hinë në për ndërtesat. Ajde him në lekurën e atë diktatorin në Beograd. Tash ai e ka para trupin elektorale vetë obligim me dalë me do reagime e serbëve. Unë besoj që nuk do të kemi incidentat serios. As kush se ka përdor armë,
e kemi dëgju do rafalat e kalashët, por ajo ke 100-200 metra larg nga komunës. Që do me thonë, ata deklaratat, ata akuzimet kundër pushtetin njën, qeverisin njën, kundër kryeministrin njën, Zotri Kurti, e kanë erë shumë vonë, e kanë ditë. Qose e kanë pas dëshirë me undalë, ata e kanë kanalat e ndryshme, bisedim me kryeministri ose me komandantin e policis ose me angazhimin e këforit. Por kjo, apet jam tuk të në fillim e intervistës, jemi akter të një shfaqjes e lojës, cilën në tregon qka? Për sërpt, asociacioni, vetë menagjimi, për Kosovart, shteti me plot përvërsi. Ndërko Albin Kurti u kujtoj shteteve më të fuqishme të botës e të zgjedhurit duhet të shkojnë në pun pa frikë dhe kërcënim. Por i gjithë rrugëtimi i tij politik, deri ditën që u bë kryeministër, shënon protesta të dhunshme jo vetëm në rrugë, por edhe vezë dhe gaz lotësielës drejt të zgjedhurit në kuvend. Rruga politike Albin Kurtit deri në karrigen e kryeministrit ka qenë e gjatë. Ajo është shënuar nga vitet të tëra protestash. Dhuna e demonstratave e ka dërguar edhe në qelish shefin e vetë vendosjes. Por lideri vetëm që në politikën e Kosovës nuk erdi nga fronti i luftës, nuk ngurroi ta kthente parlamentin e shtetit më të ri në një shesh dy luftimi, ku nuk u kushtua asgjë, as uji, as veza, as bilbilët dhe as gazi lotësielës. Albin Kurti i veshur me kostumin modest të opozitarit revolucionar, asë kohë nuk e kishte për gjë të gjuante të zgjedhurit e popullit, dhe për shumë kohë t'i pengon të ata të ushtronin funksionet për të cilat ishin votuar. Sot, bashkë me kostumin tashmë kryeministror, Kurti ka ndërruar edhe konceptet. Tashmë të zgjedhurit nuk duhen penguar, ata duhet punojnë të pafriksuar dhe të pakërcënuar. Është e drejta të zgjedhurve në zgjedhje demokratike që të marrin detyrën pa kërcënime apo friksim. Është gjithashtu e drejta e qytetarve që të shërbehet nga këta të zgjedhur. A do t'i lexonte Albini sotëm të njëjtin postulat Kurtit të dikurshëm? E qartë është se lideri i vetëvendosjes është transformuar nga njeriu i protestave të dhunshme në shtetarin që i kundërshton ato. Albin Kurti po gabon duke u kundërvën shteteve të bashkuarat Amerikës që janë kontribusi kryesori pavarësisë së Kosovës. Analisti mentor Nazarko ka një shpjegim për këtë sjellje të Kurtit. A i thotë se gjithçka po bëhet për të rritur pëlqyeshmërinë elektorat, sepse si pas Nazarkos nuk preashtohet mundësia që në Kosovë të ketë zgjedhje të parakoshme. Tensionet në veri të Kosovës do të minojnë marrëdhëniet me ndërkombëtarët dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Analisti mentor Nazarko, në një lidhje Skype me ABC News, ka theksuar se deklaratat e fundit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës tregojnë se ka pak kënaqësi ndaj Albin Kurtit. Edhe tani mund të ketë veprimet të kësaj natyre. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kufizojnë, do të ngrinë çdo lloj mbështetje për Kosovën në arenën ndërkombëtare apo në arenën përbashkët. Për analistin mentor Nazarko, në Kosovë mund të ketë zgjedhje të parakoshme parlamentare për të shmangur krimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Skenaret mundshëm për të shmangur krimin e asociacionit komune mund të provokojë gjithashtu edhe ai zgjedhje të parakoshme. Zgjedhjet e parakoshme do të jepin një goditje të madhe dialogut. Ato palët, shtetet që hyjnë në zgjedhje zakonisht nuk bëjnë as dialog, nuk bëjnë as lëshime, nuk bëjnë as negociata. Nazarko nënvizoi se edhe presidenti i Serbisë Vučić po i përdor zhvillimet në komunat veriore të Kosovës për arsye politike. Në Beograd, një turbim i cili ngjan aty në qytetin e Kurit, me 6 milion 1 milion serb, ndoshta ky është objektivi i tyre dhe mu në kohën kur ndodh ky turbim, janë duke zhvilluar ngjarje në veri. Këto ngjarje në veri, Vučići do t'i përdor me siguri edhe në funksion të forcimit të mbështetjes publike që kanë në Serbi.
Kryeministri Edi Rama kritikon të tijët pas fitores totale në zgjedhjet e 14 majit. Kreu i qeverisë sulmoi nga Vlora ata që kanë kesh përdorur postin në Partinë Socialiste. Edi Rama i ftoi ata të largohen nga partia, ndërsa i quajti një turp hipotekën e Vlorës dhe të Sarandës. Për të dytën ditë radhazi, kryeministri Edi Rama nga Vlora, ku u ndal për turin e falënderimeve, kërkoi që të merren masa për pastrimin e personave në radhët e Partisë Socialiste, të cilët kanë keq përdorur besimin, një turp e cilësoi edhe hipotekën e Vlorës. Njerëzit e Këqijit mos kanë vend. Në asnjë vend ku Partia Socialiste duhet të përfaqësohet, pavarësisht se me kë janë të lidhur, pavarësisht se kë kanë Krushk, pavarësisht se kë kanë gjak, pavarësisht se kë kanë komshi. Në Partinë e Vlorës të bëhet një reflektim i madh lidhur me këtë. Hipoteka e Vlorës është turpi i Partisë Socialiste të Vlorës, është turpi i Partisë Socialiste të Shqipërisë. Deputetëve të qarkut të Vlorës i kërkoi që të veshin uniformën dhe të pastrojnë qytetin. Nga momenti i betimit, çdo ditë, çdo nat, kryetari i bashkisë me të gjithë të tjerët në bashki, qofshin ata të pastrimit, qofshin ata të gjelbrimit, qofshin edhe ata të planifikimit, duhet të dalin të pastrojnë Vlorën. Bashkë me deputetët, se s'keni parlament në gusht, merrni një uniform të pastrimit edhe punoni 8 orë në ndërmarrjen e pastrimit. Bashkë me kryetarin. Kryeministri Edi Rama gjatë turit falendërues në qarkun e Vlorës, u ndal edhe në Selenic, ku vlerësoi të djathët që refuzuan të votojnë për koalicionin Berisha-Meta. Qytetarët shqiptar po përdorin gjithnjë e më tepër pagesat nëpërmjet bankës. Në muajt e parë të këtij viti, vërehet një rritje e konsiderueshme e transaksioneve të kryera nëpërmjet kartës, të cilat arrin në 8.5 milion ose mbi 16% krahasuar me një vit më parë. Pagesat me karta po kthehen në një normalitet të ri për shqiptarët. Në muajt e parë të këtij viti, transaksionet me karta bankare kanë arritur 8.5 milion. Duke pësuar një bum në krahasim me të njëjtën periudhë të një viti më parë, transaksionet e kryera me kartë bankare gjatë 3 muajorit të parë të vitit kapon një vlerë prej 96 miliard lekësh ose 860 milion eurosh. Fenomeni që bie në sy është se pagesat me karta janë më të larta kur blihet një mall, shërbim apo produkt. Në periudhën janar-mars janë kryer 3 milion pagesa të tilla, duke pësuar një rritje me gati 35%. Përdorimi i parave në përmjet kanaleve zyrtare është një tregues shumë i rëndësishëm për uljen e informalitetit në ekonominë shqiptare, ndërkohë që statistika të Bankës së Shqipërisë tregojnë se edhe niveli i paras kesh është ulur. 3 muajt e parë të këtij viti kanë qenë pozitiv pasi kanë nisur me një stabilizim të qarkullimit të parave që përdoren në dorë. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, në mars të këtij viti në ekonominë shqiptare qarkulluan 382.7 miliard lek kesh, nga 385 miliard lek ose 2.3 miliard lek më pak në krahasim me shkurtin. Nga studimet rezulton se përdorimi parave kesh në ekonominë shqiptare lidhet më së shumti me kulturën, pasi shumë qytetarë mendojnë se pagesa kesh është më praktike dhe nuk ka shpenzime ekstra. Por nga ana tjetër lidhet edhe me mos besimin ndaj transaksioneve përveç përdorimit të parasë fizike. Shkëputemi vetëm për pak dhe rikthehemi sërish në Shqipëri sot. Po ndiqni drejt për së drejti Shqipëria sot dhe ndalemi tek disa zhvillime të tjera. Sot mbahet raundi i dytë i zgjedhjeve presidenciale në Turqi. Që prej orës 7 mëngjesi, qytetarët e janë drejtuar kutive të votimit për zgjedhur kreun e ri të shtetit. Në garë për postin e presidentit është kreu aktual i shtetit Recep Tayyip Erdogan dhe kreu i opozitës më të madhe të Partisë Republikane Popullore Kemal Kılıçdaroğlu, i cili është kandidat i përbashkët i përbërë nga 6 parti opozitare. Edhe pse në raundin e parë ishte konsideruar një garë vështirë, ku çdo vot do të caktonte kreun e ri të shtetit, këtë herë situata paraqitet ndryshe. Kjo pasi, sipas sondazheve, Erdogan pritet të jetë përpara me një diferencë prej afro 8% krahasuar me rivalin e tij.
Vion ndërkohë kontrolli masiv në territorin ton për perandalimin e kultivimit të bimve narkotike. Së fundmi është finalizuar operacioni anti-cannabis i koduar territor i pastër. Në këtë mega operacion kanë marrë pjesë mbi 100 punonjës policie, komisariati i policisë Krujës, gjithashtu edhe grupet e FNSH, por edhe dronët janë përdorur në këtë operacion. Është konstatuar dhe asgjësuar pastaj në fshatrat Kuça, Izez dhe Verion 685 fidan cannabis sativa të kultivuar në tokë. Është identifikuar dhe shpallur në kërkim një nga autorët e dyshuar të këtij rasti të kultivimit. Shërbimet e komisariatit të policisë, po gjithashtu edhe forcat operacionale të asistuar nga dronët kanë ushtruar kontrole të imtësishme në territoret e fshatrave Kuça, Izez dhe Verion të njësisë administrative Nikël, Kruj. Dhe si rezultati këtyre kontroleve, janë gjetur 685 fidan, bim të dyshuara narkotike e cannabis sativa. Ndërko, vion kjo mega operacion, gjithashtu edhe në zonat të tjera, aty janë konstatuar se ka kultivim të bimve narkotike, dhe për këtë rast, materiale procedurale i kanë kaluar për hetimet të mëtejshme prokurorisë. Një tjetër skaf është bllokuar gjatë dijes bregdetare në jug të vendit pasi nuk posedonte dokumentacionin përkatës në bord duke quar numrin e mjeteve lundruese të bllokuara në shtat. Mësohet se drejtuesi i skafit është ndëshkuar me masë administrative 10.000 lekë të rinj. Ndërkohë mjeti u bllokua deri në shlyerjen e masës administrative dhe pajisjen e drejtuesit të tij me dokumentacionin përkatës. Muzikali rekordeve Guinness dhe shfaqja me ndjekur në Europë, Notre Dame de Paris, do të nga novela e shkrimtarit francez Victor Hugo, për herë të parë do të jetë në mbrëmjen e sotme në stadiumin Air Albania. Legjenda e muzikës italiane, Riccardo Cocciante, në konferencë për shtyp, premtoi për shikuesit një spektakl shumë gjyrës dhe me mesazhe për dashurinë dhe jetën. Një ndër historitë më mbreslënëse të gjitha kohërave, vjen në Tiranë një shfaqje të jashtëzakonshme. Trupa parë e produksionit gjigant, Notre Dame de Paris, zbarkon në kryeqytetin shqiptar për t'i dhuruar publikut një eksperiencë të papërsëritshme. Shfaqja muzikore ikonike, që bën bashk 65 artistë nga gjithë bota, sjell në skenë copëzat e mozaikut të një kujtese kolektive. Drama Quasimodos dhe Ciganes Esmeralda, bazuar në veprën e shkrimtarit Victor Hugo, prej 25 vitesh, elektrizon spektatorin anë kënd globit. Në muzikën e Riccardo Cocciantes dhe spektaklin e Luc Plamondon, Notre Dame de Paris është gati të mbaj peng për spaku 150 minuta, zemrën e secilit pranishëm në stadiumin Air Albania, mbrëmjen e së dielës. Kompozitori i kësaj pjese, Riccardo Cocciante, thotë se ky muzikal bashkon kohët, por duke i folur më së miri aktualitetit të sotëm. Kur filluam të kompozojmë këtë opera me Luc Plamondon, i thavëm vetes që duhet të respektojmë kohën, periudhën në të cilën ndodh ngjarja, duhet të respektojmë gjithashtu edhe periudhën në cilën jetojmë. Kështu që Notre Dame është kjo përzierje ndërmjet të shkuarës edhe të tashmes. Notre Dame është në fundit histori e dallimeve njerëzore, si të jetojmë kur jemi të ndryshëm. Në Notre Dame kemi shumë personazhe që janë të ndryshëm dhe kanë vështirësi në jetën e tyre, si Quasimodo për shembull, si Clopin për shembull, që përfaqëson migrantët, ata pa letra, pra, si Esmeralda, që është gjipsi, që është cigane, pra, dhe janë personazhe që po mundohen të jetojnë dhe këtë donim ta përshkruanim, duhet ta përshkruanim këtë vështirësi me anë të muzikës dhe me anë të fjalëve. Por ma gjëja bazë gjithçka është që gjithçka duhet të jetë siç flitet sot. Elhajda Dane do t'i jap frymë Esmeraldës. Fillimisht ajo falenderon Cocciantën si babain muzikor në fillesa, ndërsa krye personajin thot se e ka ngjyrosur me copëza nga jeta e saj. Rolin dhe të fitoj
audicionet e tjere tjere për të luetur rolin e Esmeraldës, kanë qenë një arritje e madhe për mua si Elhajda artiste. Ndërsa nga ana umane, nëse duhet thënë vërtetën, e kam jetuar edhe vetë, kur vetëm 19 vjeqë shkova në Itali dhe përjetova të jetoj në një vënd të huaj, në një vënd në të cilin nuk dija as vetë frisja gjuhën, në një vënd ku doja të ambientohesha dhe të ndjesha njësoj si të tjerët, por komentet online, shumë arsyet e tjera nuk më lejonin as njëherë të ndjesha e vëndit, ndjesha e huaj, dhe e kam vojtur shën atë moshë, dhe kam shën vetëm, kam shën pa familjen time, kështu që prapë si Esmeralda edhe unë mundohesha të krijoja identitetin tim, jo ta krijoja, po sidomos t'ua tregoja të tjerëve karakterin tim, identitetin tim dhe forcën time, duke kënduar. Notre Dame de Paris është një shfaqje muzikore e cila bëri debutin e parë në vitin 1998 në Paris, që nga ajo kohë shfaqja është luajtur në vende të ndryshme të botës, për herë të parë prek edhe Tiranën vetëm për një natë në një skenë ndër më të mëdha deri më sot. Dhe përfundon këtu Shqipëria sot, por për çdo informacion, mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku më vetëm një klik për disoni me të reja dhe zhvillimet më të fundit. Abcnews e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Bashkë do të shihemi sërish pas pak në edicionin e mesditës.